Zonja e zotrin, ky është ditari orës 19 këtu në A2 CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Hollanda heziton për të marrë një vendim për çeljen e negociatave me Shqipërinë. Ministri i Jashtëm Stef Blok thirret në interpelancë për qëndrimin për çeljen e negociatave, ndërsa 8 ministre shqiptare i shkruajnë parlamentit dhe qeverisë holandeze. Lulzim Basha përsërit thirrjen për dialog me Edi Ramën sipas platformës që ka propozuar opozita për zgjidhjen e krizës. Kryeministri udhëton drejt Serbisë për takimin që do t'i hap rrugë mini Schengenit mes Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut. Kurja e ekonomisë shqiptare konfirmohet edhe nga Banka Botërore, ajo parashikon një rritje deri në 2.9% për vitin 2019 për shkak të prodhimit të ulët e energjisë dhe krizës politike. Banka Botërore reagon edhe lidhur me letrën e Lulzim Bashës kundër financimit të kontratave PPP nga bankat. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera në ditarin e orës 19 do të ndiqni. Në Kosovë përfundoi numërimi i fletëve të votimit të zgjedhjeve të 6 shtatorit, pas të cilit lëvizja vetëvendosje shpallet fituese me 25.49% të totalit të votave, ndërkohë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve atje nuk pranoi kërkesën e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Partisë Demokratike të Kosovës për rinumërimin e votave në të gjithë vendin. Ardian Mema konfirmohet në krye të stolit të Tiranës. Klubi Bardhe Blu bën prapa ktheu duke i besuar sërish atij drejtimin e skuadrës. Pozitat e teknikut të lëkundën pas 2 humbjeve me Kuksin dhe Partizanin. Janë 3 shkencëtarët që do të ndajnë çmimin Nobel në fizik për vitin 2019. Çmimi i kushtohet zbulimeve teorike në kozmologjinë fizike dhe ekzistencës së një planeti jashtë sistemit tonë diellor. Parlamenti i Hollandës diskuton sot lidhur me çeljen e negociatave të antarësimit të Bashkimit Evropian me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ligjvënësit e këtij shteti kanë thirrur në interpelancë ministrin e jashtëm të vendit atje, Stef Blok. Holanda prej kohësh është shprehur skeptike lidhur me negociatat, kryesisht për Shqipërinë, pasi konsideron se nuk ka bërë progres në reformat e kërkuara. Shqipëria duhet të ndërmarrë hapa të mëtejshëm, veçanërisht në luftën kundër korrupsionit dhe në përmirësimin e sundimit të ligjit, shprehej Blok disa ditë më parë. Qeveria e Amsterdamit shprehu hapur pa kënaqësitë e saj, ndërsa theksoi se korrupsioni dhe trafiku i drogës mbeten probleme serioze të cilat do të diskutohen edhe gjatë Këshillit të Bashkimit Evropian. Sa i përket Maqedonisë së Veriut, nuk ka ndonjë kundërshtim për çeljen e negociatave të antarësimit. Deputetët holandezë janë shprehur shpeshherë kundër antarësimit të Shqipërisë me frikën se do të eksportohet krimi dhe droga në Bashkimin Evropian. Deputetët holandezë kanë miratuar rezoluta të ndryshme kundër Shqipërisë, duke kërkuar edhe rikthimin e vizave, pra pezullimin e Schengenit. Ndërkohë, 8 ministret femra të qeverisë shqiptare ju drejtuan me një letër ekzekutivit dhe parlamentit holandez për hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Në letrën prej 4 faqesh, antarët e kabinetit rendisin një seri arritjesh që ka bërë vendi ynë, megjithse pranojnë se qeveria është e vetëdijshme se ka ende shumë punë për të bërë. Ajo që bie në sy në mesazhin e ministreve është një shqetësim që duket se i referohet opozitës. Ka natyrisht nga ata që nuk duan që ta fitojmë këtë betejë. Mjerisht ata përfshin disa në vendin tonë, disa që janë gati të humbasin sepse e kuptojnë se një Shqipëri moderne, përparimtare, evropiane nuk do të jetë një vend për ta. Ata e kuptojnë që sa më shumë që Shqipëria bëhet evropiane, aq më shumë nuk do të jenë në gjendje të mbajnë në dorë pasurinë dhe fuqinë e tyre të paligjshme. Dështimi i përpjekjeve tona për të çelur bisedimet e antarësimit është çmimi më i madh për këto forca të errta, shkruhet në letër. Vota e Hollandës për çeljen e negociatave të Shqipërisë u komentua nga ministri i jashtëm në detyrë Gent Saka, i cili tha se përpjekjet e Shqipërisë janë intensifikuar për të arritur tek një po. Deklarata u bë gjatë një konference të përbashkët me ministrin e jashtëm austriak Alexander Schallenberg, i cili siguroi se vota e Austrisë do të jetë pro. Qëndrimi i Holandës duket se nuk shqetëson ministrin e jashtëm në detyrë Gent Sakaj. Arsyen shpjegoi pas takimit me homologun austriak Alexander Schallenberg.
mund të konfirmoj se jemi në një përpjekje intensive për të siguruar votat për. Ndaj, unë nuk kam frikë nga votat kundër, por jam i angazhuar maksimalisht për të siguruar votat për. Ministri i Jashtëm Schallenberg përveç se garantoi votën pro të Austrisë, ta se vendi i tij do të lobojë në Këshillin Evropian që Shqipërisë t'i hapë negociatat. Qëndrimi dhe pozicioni i Austrisë është i qartë. Ne duhet të hapim dritën e gjelbër për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kemi paraqitur kushte që janë plotësuar. Tani duhet të bëjmë ne atë që na takon në këtë marrëveshje. Ju e dini se ende nuk ka unanimitet në Këshill. Dua të siguroj se miqtë shqiptar mund të mbështeten tek ne. Ne kemi një pozicion të fortë në Këshill. Kryediplomati austriak u takua edhe me liderin e opozitës Lulzim Basha. Pas një bisede prej gati 50 minuta, kryedemokrati tha se do të ishte përgjegjësi personale e Edi Ramës në rast se Shqipëria do të marrë një tjetër jo për hapjen e negociatave. Dua ta them fare qartë para jush dhe para gjithë qytetarëve shqiptarë që rruga që ka zgjedhur Edi Rama është rruga absolutisht e gabuar në këtë javë që ka mbetur për marrjen e një vendimi kaq të rëndësishëm për vendin tonë. Është rruga e njohur e fajsimit të çdo kujt tjetër, e sulmeve ndaj Bashkimit Evropian, e sulmeve ndaj qeverive europiane, e sulmeve ndaj shënjestrës së preferuar opozitës, Partisë Demokratike, medias, dështimi për herë të katërt. Ka vetëm një firmë, vetëm një vul, vetëm një emër, dhe ky është Edi Rama. Basha këmbguli se mazhoranca duhet të pranojë propozimin e opozitës së bashkuar për reformën elektorale. Propozimi ynë për dalje nga kriza dhe në veçanti propozimi për reformën zgjedhore vazhdon të mbetet në tryezë. Ministri i Jashtëm i Austrisë u takua edhe me presidentin e Republikës, Ilir Meta. 4 organizatat shoqërisë civile janë drejtuar me një letër partive politike ku jo vetëm kërkojnë ndryshimin e sistemit zgjedhor, por ofrojnë edhe 2 propozime konkrete. Për më tepër, përfaqësuesit e shoqërisë civile gjykojnë se reforma zgjedhore duhet të prek edhe ligjin për partitë, financimin e fushatave, si dhe vetë rolin e forcave politike në menaxhimin e zgjedhjeve. Organizatat e shoqërisë civile janë drejtuar me një propozim partive politike në lidhje me reformën zgjedhore, ku kërkojnë nisjen urgjente të një procesi gjithëpërfshirës për ndryshimin e sistemit zgjedhor, reformimin e ligjit për partitë politike, financimin elektoral dhe administrimin e zgjedhjeve. Pikë së pari, këto organizata kërkojnë të jenë aktorë të këtij produkti, që sipas tyre duhet lënë në dorë ekspertëve. Procesi i debatit mbi reformën në sistemin zgjedhor dhe legjislacionin plotësues të realizohet kryesisht mbi bazë ekspertize, përmes ekspertëve të pavarur shqiptar dhe ndërkombëtar dhe ekspertëve të partive politike. Vendimarrja politike të jetë vijim i produktit të ekspertizës dhe jo e kundërta. Sa i përket ndryshimit të sistemit, shoqëria civile del me 2 propozime, bazuar te përvoja e mëparshme në Shqipëri dhe rajon. Sistemi proporcional me lista të hapura shumë emërore të partive, ku zgjedhjet e votuesve përcaktojnë rendin në listë, me një zonë zgjedhore kombëtar, me prag elektoral 2.5% për partitë dhe 4% për koalicionet. Sistem mix i aplikuar në 1992 në Shqipëri, me 100 zona në mazhoritar dhe formul kompensuese me 40 mandate në proporcional kombëtar me prag elektoral 2.5%. Organizatat e shoqërisë civile shprehen të vetëdijshme se asnjë sistem nuk është garanci në vetvete për zgjedhje me standarde të larta, ndaj apelojnë që të konsiderohet nevoja për një ligj të ri bashkëkohor për partitë politike, një ligj të ri mbi financimin elektoral, si dhe heqjen e monopolit të partive mbi procesin e administrimit zgjedhor. Gjatë një bisede me studentët, presidenti i Republikës Ilir Meta kritikoi sistemin elektoral në Shqipëri duke deklaruar se listat e mbyllura kanë sjellë edhe mbylljen e partive politike. Ai vlerësoi procesin Kosovë duke vënë veçanërisht në duke reagimin e institucioneve në rastet e identifikimit të votës. Dhe vitin 2008 që ndodhi me këto listat e mbyllura është një problem i madh, sepse ne jemi një vend pa një traditë fortë demokratike dhe nuk është se i kemi partit demokratike dhe partit po të bëjmë përzgjedhjet brenda tyre në mënyrë të tillë që të përgjigjet kërkesës së qytetarëve apo të anëtarëve dhe të shoqërisë. Dhe që atëherë edhe partit u mbyllën, nuk bën më të mbyllura. Në Kosovë me njëherë policia, prokuroria për 2-3 vota që fotografuan, veproi, reagoi, pati transparencë, pse që të frenohen këto fenomene dhe të mos kenë ndikim të madh, ndërsa ne kemi problemet të cilat ju dini. Çdo ndodh marrëdhëniet Shqipëri-Kosovë. Unë mendoj që marrëdhëniet tona
kanë mundësi të jenë edhe më frytëdhënëse. Ne nga Tirana të mos durim në këtë çështje në dialogu të Kosovë-Serbi, por vetëm të mbështesin dialogun. Brenda 30 ditësh, gjykata kushtetuese do të ketë 2 antarë të rinj këtë të martë Këshilli i Emërimeve në drejtësi përcolli presidentit të Republikës listat me renditjen e 6 kandidatëve për 2 vende vakante në kushtetuese. Antarët e rinj do të zgjidhen mes kandidatëve të renditur në 3 vendet e para, Arta Vorpsi, Elsa Toska, Besnik Muçi dhe Fiona Papajorgji. Sipas ligjit, brenda 30 ditësh presidenti duhet të zgjedhë antarin në 1 nga 3 emrat e parë të listës. Në rast se nuk shprehet brenda këtij afati, atëherë kandidati i parë në listë konsiderohet i emëruar. Burime pranë KED-s bën me dije se në ditët në vijim pritet që t'i përcillen listat e kandidatëve edhe parlamentit për zgjedhjen e 2 antarëve të tjerë. Në kulmin e hetimeve për dosje të rëndësishme siç janë ato mbi krimin elektoral, shefja e akuzës për krime të rënda po mendon për emërimin në prokurorinë e përgjithshme. Donika Prela i është drejtuar me një kërkesë Këshillit të Lartë të Prokurorisë për transferimin e saj. Drejtuesja e komanduar e prokurorisë së krimeve të rënda Donika Prela i është drejtuar Këshillit të Lartë të Prokurorëve me një kërkesë për t'u emëruar në prokurorinë e përgjithshme. Që Donika Prela të komandohet pranë prokurorisë së përgjithshme, duhet që më parë dosja e saj të kaloj pranë Komisionit të Karrierës. Këshilli i Lartë i Prokurorëve tha se do ta marrë në shqyrtim kërkesën e bërë nga shefi i akuzës për krime të rënda, e cila e ka depozituar kërkesën e saj që në datën 2 tetor. E kontaktuar zyrtarisht, Donika Prela tha se kërkesa është në kuadër të një konkurrimi për pozicionin e ri që lidhet me krijimin e organeve të reja të drejtësisë, duke qenë se me krijimin e SPAK krimet të rënda do të shkrihen dhe zonja Prela e ka të drejtën legjitime të kërkojë një pozicion të ri. Disa nga dosjet më të nxehta të politikës që lidhen me krimin elektoral përfunduan me delegime pranë prokurorive të rretheve për kompetencë lëndore, si dosja 194 apo 339, për të cilën ende nuk ka përfunduar hetimi. Dalin detajet të reja nga operacioni i policisë greke dhe deas amerikane për kokainën e nisur nga Ekuadori drejt Shqipërisë. Mediat greke raportojnë se Pritsi është një biznesmen i njohur në Shqipëri dhe se aksioni nisi nga një telefonat anonime. E përditshmja greke Katimerini ka zbartur porositësit e 137 kg kokainë, të cilat u sekuestruan në shtetin fqinj dhe kishin si destinacion Shqipërinë. Sipas asaj që shkruan e përditshmja greke, mes 4 të arrestuarve në Greqi lidhur me ngjarjen, gjendet një biznesmen tejet i fuqishëm dhe i njohur në vendin fqinj pranë në Shqipëri. Ende nuk dihet se cili është ky person, pasi në Shqipëri nuk ka asnjë biznesmen të ndaluar për kontenierët me banane. Autoritetet greke ngrejnë dyshimin se pas drogës qëndron mafia shqiptare dhe se sasia e kapur ishte porosie 2 grupeve me aktivitet të shtrirë në Elbasan dhe në Fier. Informacioni fillestar erdhi tek autoritetet e portit në Selanik natën e 2 gushtit. Një person anonim telefonoi sektorin antidrogës dhe i tha oficerit se një sasi kokaine e fshehur mes bananeve do të mbërrinte në port nga Ekuadori. Fillimisht u gjetën 51 kg, ndërsa 700 të tjera në frigoriferët e 12 kontenierëve të tjerë, të cilët kishin destinacion Pireun, Selanikun dhe Durrësin. 3 burra dhe një grua u arrestuan në Pire, të cilët akuzohen se kishin dieni se në një nga kontenierët ndodheshin 100 kg kokainë. Midis tyre është një importues i njohur i frutave, si dhe drejtori një kompanie të njohur shumëkombëshe që tregton banane në të gjithë botën. Gjykata e apelit për krime të rënda lanë fuqi masën e sigurisë arrest më burg për oficerin e sigurisë në portin e Durrësit, Ardian Bega. Ai akuzohet për përfshirje në trafikimin e 137 kg kokainë nga Ekuadori në Shqipëri. Me sinjalizimin e deas amerikane, autoritetet greke zbuluan në portin e Pireut një sasi prej 137 kg kokainë, sasi kjo që vinte nga Ekuadori me destinacion final Shqipërinë. Droga ishte fshehur në motorët e frigoriferëve në 4 kontenierë me banane.
Banka Botërore konfirmoi ngadalësimin e ekonomisë shqiptare këtë vit. Ajo ka ulur parashikimin për rritjen ekonomike të vendit nga 3.8 në 2.9%. Si rreziqet shtuara për ekonominë tonë evidentojnë energjia, kontratat partneritet publik-privat, kriza politike si dhe zbatimi ngadalt i reformave strukturore. Banka Botërore bën një parashikim të zymt për ekonominë shqiptare. Gjatë prezantimit të raportit mbi ecurinë ekonomike në vendet e rajonit, institucioni financiar ndërkombëtar ka rishikuar me të kurrje të fortë rritje nga 3.8% që ishte parashikimi i bërë në fillim të vitit në 2.9%. Rritjet e rritjes e ekonomive të Ballkanit Perëndimor kanë ardhur në ulje në vitin 2019 me një rritje për rajonin prej 3.2% në krahasim me 3.8% në vitin 2018, po ashtu dhe në Shqipëri. Ritmi i rritjes është ngadalësuar, pra parashikimi i tanishëm është për një rritje prej 2.9%. Energjia elektrike po penalizon ekonominë tonë këtë vit, ndërsa rreziqet të shtuara janë edhe kontratat e partneritetit publik-privat, kriza politike si dhe zbatimi ngadalt i reformave strukturore. Pas mbarimit të efektit negativ të energjisë elektrike në gjysmën e dytë të vitit të 2019, po dhe në vitet e ardhshme, 2020-2019, ekonomia shqiptare t'i afrohet potencialit të vetë ekonomik, duke u rritur me mesatarisht 3.5%. Për këtë skenar, rreziqet e poshtme janë të konsiderueshme, siç e thotë edhe titulli i vetë raportit, pasigurit janë në rritje, kryesore mbetet ngadalësimi global. Ndërkaq pas letrës publike të kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, përmes së cilës i kërkonte sistemit bankar që të mos financonte PPP-t, përfaqësues të Bankës Botërore kanë deklaruar se kjo është zgjedhje e brendshme e vetë bankave. Një studim i kompanisë Deloitte Albania i realizuar në bizneset kryesore të Evropës qendrore ka nxjerrë në pa problematikën e fshehjes së bilancave reale të kompanive shqiptare, çka bëhet pengesë që ato të marrin kredi për të zhvilluar aktivitetin e tyre. Fshehja e bilanceve financiare është kthyer në një ngërç për kreditimin e bizneseve nga sistemi bankar. Ministra e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj u bëri apel sipërmarrjeve, në veçanti atyre të mesme e të vogla, që të deklarojnë gjendjen reale të kompanive në mënyrë që të mos përjashtohen nga mundësitë për financim. Pasyrat financiare për sistemin bankar sot janë një ngërç për të rritur ekonominë nëpërmjet kreditimit, kështu që është shumë e rëndësishme që ta shikojmë se si ky ngërç të lirohet. Një biznes i shëndetshëm edhe në pasyra financiare tregon, le të themi, ku qëndron biznesi me realitetin, por njëkohësisht dhe ku do të shkojë. Ne flasim që në disa vite dhe jo shumë larg të shkojmë drejt capital markets dhe ngërçet do të ishin shumë më të mëdha nëse ne krijojmë gjithë kuadret rregullatore dhe pastaj nuk ka asnjë aplikant në këto tregje. Deklaratat e ministres u bën gjatë konferencës mbi sfidat e raportimit financiar organizuar nga Deloitte Albania dhe Kosova. Sipas Maksim Caslit, drejtorit ekzekutiv të Deloitte, pasqyrat financiare u shërbejnë edhe vetë pronarëve të një biznesi. Ka shumë sot që mendojnë që pasqyrat financiare janë vetëm për efekte taksash, që nuk është e vërtetë. Përdoruesi i pasqyrave financiare është ai që është më i rëndësishëm në to dhe nuk është thjesht pronarët ose aksionerët, të cilët bazohen ke pasqyrat financiare se çfarë po bën menaxhmenti edhe si po shkon kompania. Nga ana tjetër janë palët e treta, pra ata që kërkojnë të blejnë një biznes ose në rastin e bankës të japë kredi në një biznes. Sipas një ankete zhvilluar me shefa të financave të sipërmarrjeve në Europën qendrore, bizneset shqiptare janë relativisht besimplot për ecurinë e kompanive të tyre, por ndër më pesimistët dhe më të pasigurtit për zhvillimin e ekonomisë dhe perspektivën për të investuar. Vetëvendosja konfirmohet fituese e zgjedhjeve në Kosovë pas përfundimit të numërimit të votave atje. Nisma rrezikon të mbetet jashtë parlamentit, ndërsa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka pranuar ankesat për rinumërim të fletëve të votimit. Përfundon numërimi i votave të zgjedhjeve të 6 shtetorit në Kosovë. Lëvizja vetëvendosje konfirmoi fitoren e saj me 25.48%, së ndryshe me 203.000 vota. Vendi i dytë i takon Lidhjes Demokratike të Kosovës, që ndjek partinë e Albin Kurtit me një diferencë shumë të vogël.
Forca politike që drejtohet nga Isa Mustafa me kandidate për kryeministër, Vjosa Osmanin, është ndalur në kuotën e 197.700 votave, thënë ndryshe 24.82%. Partia Demokratike e Kosovës, e konfirmuar tashmë në opozit, fitoi 21.24% të votave, ndërsa koalicioni i kryeministrit në largim Ramush Haradinaj është subjekti katërt me 11.57%. Lista serbe konfirmoi dominimin e saj dhe aktualisht posedon 10 deputet në legjislativin e ri të Kosovës. Në një situatë mjaft të keqe gjendet koalicioni Nisma Socialdemokrate, AKR dhe PD, që nuk e ka kaluar pragun dhe rrezikon të mbesë jashtë parlamentit. Megjithatë, ata shpresojnë tek votat me kusht dhe ato të dërguara me post nga shtetasit që jetojnë jashtë Kosovës, të cilat do të numërohen në ditët në vijim. Bëhet fjalë për rreth 60.000 vota. Pjesëmarrja sipas Komisionit Qendror Zgjedhor ishte 44.18%. Ndërkohë paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa ka rrëzuar ankesat e PDK-s, LDK-s dhe koalicionit Nisma AKR-PD për rinumërimin e të gjitha fletëve të votimit. Gjithashtu bën me dije se ka pranuar gjithsej 355 ankesa për të gjithë procesin zgjedhor dhe ka gjobitur subjektet politike me rreth 360.000 euro. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Filip Kosnet, u takua me kryetarin e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti. Sipas një deklarate të vetëvendosjes, diplomati amerikan vlerësoi pozitivisht mbarvajtjen e procesit zgjedhor dhe uroi Kurtin për fushatën. Mësohet se kryetari i lëvizjes vetëvendosje është shprehur gati të rifillojë bisedimet me Serbinë, por nënvizoi se dialogu duhet të jetë i përgatitur mirë dhe me parime të qarta. Ndërkohë, Departamenti Amerikan i Shtetit u shpreh përmes një deklarate në zërin e Amerikës se udhëheqja e re duhet të rifillojë menjëherë bisedimet me Serbinë dhe të punojë drejt një marrëveshjeje për normalizimin e marrëdhënieve. Ballkani Perëndimor do të jetë prioriteti i shefit të ri të diplomacisë europiane Josep Borrell, i cili pritet të pasojë Federica Mogherinin, përmendi arritjen e një marrëveshjeje mes Prishtinës dhe Beogradit si përparësi, por tha se Kosova nuk është shtet nëse ajo nuk njihet nga Kina, India apo Rusia. Zgjidhja e problemeve në Ballkanin Perëndimor dhe kufive në Europën lindore do të jenë prioriteti i Josep Borrell, njeriu që do të pasojë Federica Mogherinin si përfaqësues i lartë i diplomacisë europiane. Me që po muftoni të flas për këtë, unë mendoj vërtet se Ballkani dhe kufit lindor të Europës janë prioritetet e mëdha të politikës sonë të jashtme. Ne nuk mund të themi se jemi geopolitik nëse nuk zgjidhim dot problemet e fqinjve tanë. Deklarata erdhi gjatë një seance dëgjimore në Parlamentin Evropian, ku pritet të votohet për konfirmimin e Borrell. Përfaqësuesi i Mogherini tha se fokusi kryesor do të jetë tek arritja e një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë dhe paralajmëroi se vizita e parë në postin e ri do të jetë pikërisht në Kosovë. Borrell mbante postin e ministrit të jashtëm të Spanjës, shtet ky që nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës, me frikën se një veprim i tillë mund të nxjisë ambicjet e Katalonjës për pavarësi. Ai tha se njohja e një vendi është përgjegjësi e secilit të shtetit antar të Bashkimit Evropian dhe se Spanja nuk është problem në këtë drejtim. Pasi sipas tij, Kosova nuk mund të bëhet shtet derisa nuk e njohin Kina, Rusia dhe India. Borrell u bëri thirrje Kosovës dhe Serbinë të rifillojnë bisedimet dhe të mënjanojnë pengesat që kanë frenuar dialogun. Kryeministri në largim i Kosovës, Ramush Haradinaj, tha se zgjedhjet në Kosovë ishin demokratike dhe se nuk do ta kontestonte rezultatin e tyre. Haradinaj u përgjigj gjithashtu edhe deklaratave të Borrell se Kosova nuk është shtet. Ndërsa dini mendimin tim për liderin e vetëvendosjes, për fatkeq mendoj se nuk është ajo që është shpërtu, pra ekstrem mundësia reale një mashtrimi edhe një zhgënimi me qytetarëve pikërisht me fituesi, po kjo i mbetet tani, shpresoj që unë jam gabim. Unë i atribuoj pra leadershipit të PDK-s kërcënimin me nda Kosovën, edhe mendoj që pengesa kryesore kam qenë unë. Edhe kem pagu çmimin që kem pagu, po nuk jau kem lejuar me nda Kosovën. Pra është gabim nëse zoti Borrell pra e shen në varshmëri të disponimit të Moskës zyrtare ose të ndonjë Moskë tjetër, perspektivën e një vendi evropian, siç është rasti ynë. Pra ne jemi antar, kemi asocim stabilizimin kontratën,
Edhe imagjinoni ai përfaqëson BE, edhe për dikon që ka kontratë me të BE-ja, ai është në bashkëri të Moskës ose Pekinit. Qeveria e re e Kosovës të formohet sa më shpejt që t'jete mundur. Thirrja vjen nga Eurokomisioneri për zgjerimin dhe fëqinjësinë Mir Johannes Hahn dhe përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Federica Mogherini. Me anë të një deklarate të përbashkët, ata përshëndetën procesin zgjedhor, duke thënë se u zhvillua i rregullt dhe paqësor. Presim që të gjithë aktorët politik të qëndrojnë të përkushtuar në këto procese, të cilat janë kyçe për të ardhmen e Kosovës dhe progresin drejt rrugës evropiane, shkruhet në deklaratën e dy zyrtarëve të Bashkimit Evropian. Ulja e numrit të aplikuesve për të ndjekur studimet e larta ka prekur edhe Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës. Degët profesionale kanë rezultuar më të kërkuarat pas fazës së parë të regjistrimit. Një numër më të vogël aplikuesish për studimet e larta ka shënuar këtë vit edhe Universiteti Aleksandër Mojsiu në Durrës, krahasuar me një vit më parë. Ulja e numrit të aplikuesve, shoqëruar kjo edhe me rritjen e mesatares, kryesisht për degët e mosuesisë, ka bërë që këto degë të kenë një numër më të vogël maturantësh të regjistruar deri më tani. Këto fakti ka bërë të ditura para dysjen e rektoreja e Universitetit Aleksandër Mojsiu. Nëse shikojmë regjistrimet, ka një rënje shumë të lehtë të numrit të regjistruarve në këtë vit akademik krahasimisht me vitin e kaluar. Në rang universiteti mund të them që ne kemi plotësuar rreth 67% të kuotave, pra nëse marrim parasysh gjithë fakultetet. Nëse ndalojmë në për fakultete, Fakulteti i Edukimit ka një rënje nga viti i kaluar për shkak të rritjes së notës mesatare në hyrje për fakultetet e mësuesisë, pra këtë vit nota mesatare është 7.5, ndryshe nga viti i kaluar. Ne kemi 3 programe studimit të cilat janë nën 20% numrit të regjistruarve, të cilat unë nuk dua t'i përmend se nuk dua të ndikoj maturantët, janë 3 degë shumë të mira dhe degë shumë të orientuara në treg. Përveç këtyre 3 degëve ose programe studimi, nuk kemi degë që rrezikojnë që të mos hapen. Ndonse Universiteti i Durrësit renditeti i dyti në vend sa i takon numrit të studentëve që studiojnë në të, problem mbetet mungesa e një konvikti për akomodimin e studentëve që vinë nga rrethet. Për sa i përket infrastrukturës, ende Universiteti i Durrësit është mbrapa sepse nuk ka konvikte dhe ne jemi duke u përpjekur që të gjejmë mënyrën se si mund të akomodojmë studentët që na vinë nga rrethet në konvikte. Kjo është një pikë e jona e dobët. Një interes të shtuar për këtë vit akademik në Universitetin Aleksandër Mojsiu kanë marrë degët profesionale, të cilat duket se janë më të preferuarat për maturantët. Mbi 700 gra janë diagnostikuar me kancer gjiri vetëm në vitin 2018. Për fat keq, shumica e rasteve shkojnë tek mjeku në stadet e avancuara të sëmundjes çka e bën kancerin e gjirit shkakun e parë të vdekjeve nga kanceri tek femrat në Shqipëri. Muaji tetori është dedikuar ndërgjegjësimit për kontrollin e hershëm dhe kapjen në kohë të këtij kanceri. Një marshim simbolik u zhvillua përgjatë bulevardit kryesor në kryeqytet ku gratë shoqërisë civile, përfaqësues të ambasadave të huaja në Tiranë dhe drejtues të Ministrisë së Shëndetësisë u kanë bërë thirrje nënave dhe vajzave për të bërë kontrolle të vazhdueshme. Trajtimi është shumë specifik me terapia ajo kundër kancerit të gjirit. Dua të ambasade e SHBA ka mbështetur ecjen për Elona Hodaj është drejtuesja e 3 agjencisë rajonale të kadastrës Vlorës që jep dorëheqje brenda një muaji. Shkaki i këtyre dorëheqjeve të njëpasnjëshme dyshohet se është bërë një dosje pronësie në Jalë të Himarës, për të cilën gjykata e lartë ka vendosur bllokimin provizor, por asnjë prej drejtuesve të deritanishëm në Vlorë nuk merr përsipër të firmos bllokimin. Ndërkohë, në krye të zyrës shtetërore të kadastrës në Vlorë është komanduar zëvendës drejtorit Aulant Canameti, i cili është parë të vijë në punë i shoqëruar nga punonjës të Gardës së Republikës. Mbetemi prap në Vlorë, një tjetër problematik haset në qytet me mungesën e tragedit. Të gjithë udhëtarët dhe bizneset që udhëtonin në linjën Ditari nga Vlora drejt Brindisit, prej një jave janë të detyruar ta marrin këtë shërbim nga porti i Durrësit. Prej një jave nga porti i Vlorës nuk ofrohet asnjë shërbim në linjën Ditare Vlorë-Brindisi. Kjo situatë ka ardhur për shkak se tragedi që bën këtë linjë është në remont, ndërsa mjeti tjetër lundrues që firma kishte menduar për ta zëvendësuar nuk pranohet nga autoritetet shqiptare me pretendimin se nuk plotëson standardet e sigurisë. Në lidhje me këtë problematikë ka reaguar edhe vetë prefekti i qarkut të Vlorës. Tragedi që dublonte tragedin që është
në riparim, nuk i plotëson kushtet për të udhëtuar dhe qeveria shqiptare dhe Ministria Përkatëse nuk i ka dhënë leje, i kanë përfunduar të gjitha licencat dhe nuk është traget i sigurt. Dhe nuk mund të fusim në linjën Vlorë-Brinzi tragetet të cilët nuk afrojnë siguri. Ndërkohë nga kompania që ka marrë përsipër linjën detare Vlorë-Brindisi, konfirmohet se trageti Red Star i ka të gjitha certifikatat e sigurisë nga porti i Brindisit në Itali dhe i Gumenicës në Greqi. Përpos këtyre pretendimeve, prefekti i Vlorës njoftoi se do të shikohet mundësia që në linjën Vlorë-Brindisi të futen operatorë të rinj për të rritur cilësinë e këtij shërbimi. Ka kohë që po punohet që të futen operatorë të rinj në linjën e transportit letar, në linjën Vlorë-Brindisi. Dhe deri në zgjidhjen e kësaj problematike, udhëtarët dhe bizneset që operojnë në këtë linjë janë të detyruar të përdorin portin e Durrësit, duke shtuar kostot dhe vonesat në udhëtim. Trajneri kombëtare Edi Reja duket se ka zgjidhur edhe dilemën për formacionin titullar që do të luajë në Turqi. Ndryshimi vetëm nga skuadra që fitoi me Islandën lidhet me zëvendësuesin Elseid Hysajt pas dëmtimit që pësoi kapiteni. Ndaj Turqisë njësoj si në ndeshjen me Islandën, trajneri Edi Reja ka pak dyshime për formacionin që do të hedhë në fushën e lojës më 11 tetor. Problemi vetëm mbetet zëvendësimi i kapitenit Elseid Hysaj që pas dëmtimit horror gjatë fundjavës humbi ndeshjet e radhës me kombëtaren. Lojtari i Napolit i improvizuar në një rol më të avancuar në 5 e mes fushës, pritet të zëvendësohet nga Odise Roshi. Një aktivizim i ngjashëm si ai me Francën, por me yllin Kuqezi që këtë herë do të luajë në pozicionin e tij natyral. Roshi është një mesfushor i mirëfillt krau, por duke vlerësuar specifikën e skemës dhe forcën e kundërshtarit, 28 vjeçari do t'i duhet të sakrifikojë më tepër në fazën mbrojtëse. Përsa i takon pjesës tjetër të formacionit, Reja i qëndron besnik ekipit që fitoi 4-2 ndaj Islandës gjatë muajit shtator. Ismaili, Dermaku e Gjimshiti do të rreshtohen përpara portierit Strakosha. Në mesfush konfirmohet treshja e përbërë nga Bare, Gjasula e Memushaj, që përveç forcës fizike garantojnë edhe cilësi me Lenjanin që do të luajë nga krau i majt. Sulmi mbetet i pandryshuar me Cikaleshin dhe Manajn, të cilët do të ndihmojnë shokët sa herë të jetë nevoja, pa harruar dhe detyrën të finalizojnë kundër sulmet e kuqezimve. Turqia dhe Shqipëria përballen në Stamboll mbrëmjen e 11 tetorit. Turqit kryesojnë grupin H kualifikues me 15 pikë pas 6 ndeshjeve, ndërsa kuqezin pozicionohen në vendin e 4 me 9 pikë. Hysen Memolla zëvendëson kapitenin Elseid Hysajn kombëtare për sfidat e radhës kualifikuese të Evropianit 2020, sipas mbrojtësit Gjimshiti, ndërkohë që kuqezinjt duhet luajnë edhe për Hysajn. Trajneri Edi Reja vendosi të përforcojë mbrojtjen për 2 transfertat me Turqinë dhe Moldavin, ku synimi është të mos pësohet gol. Hysen Memolla grumbullohet në kombëtare për të marrë vendin e lënë bosh nga Elseid Hysaj. Për peshën e mungesës së kapitenit, në konferencën për shtyp foli Berat Gjimshiti, sipas të cilit kuqezin do të luftojnë edhe për Hysajn. Besoj që kemi shanse të vërteta, sepse edhe në ndeshjen e kaluar ku kemi bërë gabime individuale me Turqinë, ku besoj kemi bërë ndeshjen e mirë dhe kemi pasur rastet tona, po do ta shikojmë sikur një shansë të re, sikur të shkojmë atje dhe do ta japim maksimum. Për Elseid Hysajn më vjen shumë keq që u lëndu, po besoj që nuk do na mungoje, po do luajmë edhe për Elsi. I grumbulluar për herë të parë në kombëtaren A, Taulant Seferi u shfaq përpara mediave si një veteran, duke thënë se Shqipërinë e presin 2 sfida mjaft të vështira. Janë shumë të rëndësishme për ne dhe patjetër se ne duhet të fokusohemi vetëm të luajmë në fitore dhe patjetër se na duhet fitore për me pas suksese në talmën dhe unë po e shoh se skuadra apo kombëtarë janë shumë mirë, shumë pozitive dhe jemi një grup shumë i mirë i lojtarëve këtu. Ardian Mema qëndron tek Tirana edhe pse në klubin bardhë-blu dukej se prisni një dorëheqje pas ecurisë dobët të skuadrës në javët e fundit. Trajneri u takua me presidentin Alili përpara skuadrës me drejtuesin e klubit që mes rreshtave pranon se mbetet i hapur për çdo zgjidhje. Ardian Mema qëndron te Tirana. Drejtuesi i stolit u paraqit normalisht në stërvitjen e skuadrës, ku pavarësisht ecurisë së javëve të fundit mbetet brenda objektivave. Thanë shumë që Ardi nuk do jetë, Ardi vjen stërvitje, normalisht. Njerëzit s'do nisen vetëm nga portalet, do nisen nga origjinalja, apo jo? Si ka qenë origjinalja, e ke ndjerë vetëm të rrezikuar? Do flasim se s'është momenti për të folur, do flasim, mund të flasim edhe gjithë bashkë. Faleminderit. Pas trajnerit në qendrën stërvitore të klubit mbriti edhe presidenti Refik Alili. Në ato momente ardhmja e teknikut nuk dukej më e sigurt.
Erdhje stërvitje normalisht do vazhdoj të jetë trajner i Tiranës. Pra ne po hymë brenda për të folë, do të jap përgjigje pastaj. Takim për afro 30 minuta me lojtarët, aty ndoshta drejtuesit prisin dorëheqjen e Memës, por trajneri ka ende besim te projekti nisur me bardhë blut. Presidenti Alili nuk flet për ultimatum për 3 fitore me radhë, por mes rreshtave la të kuptohej se tani çdo gjë është në dorën e teknikut. Besimi vazhdon. Nuk mund të themi që shiko kjo ndeshja, ajo ndeshje. Le ta vazhdoj, shpresojmë që të ketë sukses. Njeriu është i lirë. Dikush që do të bëjë dorëheqje apo nuk e përballon dot, apo nuk e man dot atë punë që ka marrë përsipër, mund të thotë ne hymë dhe bisedojmë dhe ja pranojmë dorëheqjen, kushdo qoftë. Ardian Mema nga ana e tij mohon të ketë patur kërkesë direkte për të dorëhequr, edhe pse ka të qartë se vazhdimësia varet nga rezultatet. Vazhdojmë bashkëpunimin, edhe besoj që edhe presidenti për këtë arsye ishte edhe sot tu. Shpeshherë mendoj me veten, por nuk është se ma ka kërkuar dikush. Por gjithsesi është tepër herët për të folur që për një dorëheqje, edhe për të pasur si do vinë ditët në vazhdim apo javët në vazhdim, pra rezultatet janë ato që e mbajnë një trajner ose e largojnë. Pengu i madh te Tirana janë humbjet me rivalët direkt të Kukësit dhe Partizanit, por edhe barazimi me Flamurtarin, skuadrë në krizë të plot që për 24 herë kampionët është si një humbje. Ernest Gjoka është zyrtarisht trajneri i ri i Shkëndijës së Tetovës. Tekniku 49 vjeçar firmosi kontratën me klubin Kuqezi që militon në Ligën e Parë Maqedonase dhe menjëherë nisi punën. Gjoka merr kështu detyrën që gjatë këtyre javëve ishte mbajtur përkohësisht nga drejtori i akademisë Erhan Selimi. Për trajnerin kryeqytetat, Shkëndija do të shënojë aventurën e parë jashtë kufive zyrtar të Shqipërisë, ku ka drejtuar 6 skuadra duke fituar titullin kampion dhe kupën me Kukësin, si edhe një kupë me Flamurtarin. Pavarësisht startit të dobët të kampionatit nga Shkëndija, edhe në Tetovë objektivi do t'jetë mbrojtja e 2 titujve kampion me radhë. Nëse realizon me sukses misionin, për Ernest Gjokën do t'hyjë në fuqi rinovimi i kontratës edhe për një tjetër sezon. Vishke Shkëndija është një sfidë e madhe dhe dihet që Shkëndija kërkon gjithçka, kërkon të jetë gjithkohës i suksesshëm, të jetë kampion, të eci shumë në Europa League, në grupet e Europa Ligës apo pse jo dhe Champions Ligës. Kështu që të gjitha këto unë i di dhe kjo më kanë nxitur më shumë që të marr përsipër këtë sfidë, që është një sfidë e vështirë, por dhe një sfidë e mundur. 3 shkencëtar do të ndajnë bashkë çmimin Nobel për fizikën për vitin 2019 për zbulimet lidhur me universin. Përveç çmimit prestigjioz, James Peebles, Michel Mayor dhe Didier Queloz do të ndajnë bashkë edhe shumë $910.000 që vjen bashkë me çmimin gjatë javës, ndërkohë pritet ndahen edhe çmimet Nobel për kimin, për paqen dhe letërsinë. 3 shkencëtarët, James Peebles, Michel Mayor dhe Didier Queloz, do të ndajnë bashkë çmimin Nobel për fizik për 2019 për zbulime që lidhen me universin. I gjithë universi ishte në një gjendje të ngjeshur dhe të nxehtë. Më pas rreth 14 miliard vite më parë nisi zgjerimi. Ne nuk e dim çfarë ka ndodhur më herët, por pas pothuajse 400.000 vjetësh zgjerim, universi u fton në disa qindra gradë. Universi mund të krahasohet me një filxhan kafeje, ku pjesa më e madhe është kafe, që është energjia e zezë. Sipër është një sasi kremi i bardhë, pastaj pak sheqer. Kjo është lënda e zakonshme. Kjo është ajo çka shkenca ka ofruar për mijëra vjet deri më sot. Kjo është një retrospektive e universit, gati në 14 miliard vjet më parë. Ky është rrezatimi kozmik. Fituesit do të ndajnë shumën prej $910.000 që vjen bashkë me çmimin. Gjatë javës do të ndahen më pas edhe çmimi Nobel për kimin, paqen dhe letërsinë. Mirë, do të marrim përditësimet e fundit me Tanja Porjan sa i takon motit. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2 CNN, le të njihemi kushtet e motit për 24 orë në vijim. Edhe dita e nesërme mbetet me kthjellimin në të gjithë territorin shqiptar, kushtet që do të vijojnë deri afër orëve të mesnatës, ku pritet që të zhvillojnë vranësira lokale në veri, por kryesisht në veri perëndim të vendit, të cilat gjatë orëve të natës dhe mëngjesin e ditës pasardhëse do të gjenerojnë rebeshe afatshkurtra shiu. Për sa i përket vlerave termike, dita e nesërme do sjellë një rritje me të paktën 2 gradë Celsius të temperaturave
si në mëngjesin mesditë, duke bërë që vlerat maksimale dhe minimale në rang territori të luhaten nga 8 gradë Celsius vlera më e ulët në zonat malore, deri në 27 apo 28 gradë Celsius maksimum ky që pritet në perëndim dhe kryesisht në jug-perëndim të vendit. Për sa i përket kontinentit evropian, edhe gjatë ditës së nesërme Europa do të vijojë me vranësira në pjesën më të madhe të saj, sërish rreshtet mbeten të lokalizuar kryesisht në brigjet veri perëndimore, vranësira të cilat do të zhvendosin gradualisht gjatë orëve të mesditës dhe pasdites në zonat qendrore të kontinentit evropian. Vranësira të shpeshta do të kemi edhe në verilinje e juglindje, por rreshtet do të jenë shumë të pakta. Për sa i përket temperaturave, vijon rritja e temperaturave në zonat jugore të Europës, por edhe në perëndim, ndërkohë kemi një tjetër rënje të temperaturave, kjo kryesisht në zonat veriore dhe verilindore. Një rritje lehtë pritet në juglindje të kontinentit. Ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme këtu në A2CNN. Bashkëmirupafshje. Mirë, pas Tanja Porjas dhe motit, do të shohim edhe një herë bashkë titujt kryesorë të edicionit. Hollanda heziton për të marrë një vendim për çeljen e negociatave me Shqipërinë. Ministri i Jashtëm Stef Blok thirret në interpelancë për qëndrimin për çeljen e negociatave, ndërsa 8 ministre shqiptare i shkruajtën parlamentit dhe qeverisë holandeze. Lulzim Basha përsërit thirrjen për dialog me Edi Ramën sipas platformës që ka propozuar opozita për zgjidhjen e krizës. Kryeministri ndërkohë udhëton drejt Serbisë për takimin që do t'i hap rrugë mini Schengenit mes Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut. Kurja e ekonomisë shqiptare konfirmohet edhe nga Banka Botërore. Ajo parashikon një rritje deri në 2.9% për vitin 2019 për shkak të prodhimit të ulët të energjisë dhe krizës politike. Banka Botërore reagon edhe lidhur me letrën e Lulzim Bashës kundër financimit të kontratave PPP nga bankat. Në Kosovë përfundoi numërimi i fletëve të votimit të zgjedhjeve të 6 tetorit, pas të cilit lëvizja vetëvendosje u shpall fituese me 25.49% të totalit të votave. Ndërkohë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve atje nuk pranoi kërkesën e LDK-s dhe PDK-s për rinumërimin e votave në të gjithë vendin. Ardian Mema konfirmohet në krye të stolit të Tiranës. Klubi Bardhe-Blu bën prapaktheu duke i besuar sërish drejtimin e skuadrës atij. Pozitat e teknikut u lëkundën pas 2 humbjeve me Kuksin dhe Partizanin. Janë 3 shkencëtarët që do të ndajnë çmimin Nobel në fizik për vitin 2019. Çmimi u kushtohet zbulimeve teorike në kozmologjinë fizike dhe ekzistencës së një planeti jashtë sistemit tonë diellor. Kemi mbritur në fund, përpara se të ndahemi, ju kujtoj se në a2cnn.com, faqen tonë të internetit, do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë. Unë jam Arlin Disa, ky është Ditari në A2CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.